Mësuese Ina Kasimati, një grua luftarake e cila është përballur me shumë betejë në jetën e saj dhe për të cilat ka patur shumë kurajo për të folur publikisht, vjen sot në emisionin Hipokrati për të na folur dhe për të na treguar për betejën e saj me kancerin e gjirit. Ina, mirë se erdhe. Do doja ta nisim pak me momentet e para. Si përjetove momentet e para kur more vesh që ishe diagnostikuar me kancerin e gjirit? Ka qenë fund koriku, kur unë vija nga një shkollë leadershipi në arsim, vjesha shumë mirë, shumë e frymëzuar, do ikja në veri në Valbon për punuar vullnetare andej, dhe pasi kisha bërë dush, preka gjirin dhe aty dallova një kokër shumë të fortë, një kokër që nuk lëvizte, nuk e kisha vënë në re më përpara. Shkova po tek i njëjti mjek në spital që kisha bërë 3 vite më përpara, kisha bërë ekon, bëra mamografinë, ekon dhe doktori nuk ishte më optimist si para 3 vitesh, si duke kishte dalluar diçka që nuk i pëlqeu dhe u mundua të më qetësonte pak, por tha që duhet të bërë citologjinë për mendimin tim. Kam bërë 2 herë biopsinë, sepse e para doli mirë, por doktori këmbgulli që duhet të ribëhet edhe njerë, ndoshta nuk ishte marrë në vendin e dur masa, dhe brenda një kohë shumë të shkurtër, unë mora përgjigjen e dytë të biopsisë që ishin qeliza kanceroza aty. Çfarë mendove? Si e përjetove ato momentet e para? Ka qenë shumë e tmerrshme. Shumë e tmerrshme sepse unë kam qenë gjithmonë në jetë aktive. Gjithmonë kam qenë e lidhur me natyrën, me sportet e ndryshme, nuk kisha arsye familjare të prekur nga historira të tilla, kështu që më ra si bombë për veten time, e re, shumë e re ende, por mbi të gjitha kam një fëmijë të vogël që po e riskret e vetme. Dhe sigurisht që te kjo pjesë ishte dhimbja më e madhe. Po sikur, fjala kancer kur të thuhet, nuk është një kontacion kaq i shëndetshëm për tu pranuar në momentin e parë, ose mund të jetë dikush që mund të qëndroj pak më i fortë, po tek mua jo. Në ato momente nuk di. Pse unë ndjeva aq e dërmuar, kam dalë me vrap nga spitali, nuk kam bërë dot biopsinë atë ditë që duhet ta bëja. Kur kam marrë dhe përgjigjen e dytë, jam larguar nga spitali në një gjendje shumë të shokuar. Madje kam takuar një mikun tim i cili më kishte ndihmuar gjatë gjithë kësaj kohe fort. Dhe ati kam bërtitur në spital dhe ai ka qenë i shokuar sepse isha e transformuar. Por për fatin tim atë ditë, unë kam takuar 2 mikeshat mia amerikane, ku njëra ishte terapiste trupore, më ka bërë një terapi për të cilën unë sot e kësaj dite i ndjem shumë falenderuese, shumë mirënjohëse, sepse më ka qetësuar në atë moment. Mbas atij momenti, unë kuptova që kjo është historia ime. Kjo është historia që duhet të falenderoj atë gjithë miqt, familjarët e mi, kolegët, të cilët më ndojnë të pranë, u lutën për mua, dhe tani është koha që unë të ringrihesha. Ina, ti thej që zbulove një gjendër, një kokër. E zbulove krejt papritur, apo ti kryeje vazhdimisht vetë kontrole siç rekomandojnë dhe mjekët për ta kapur sa më në kohë këtë sëmundje? Jo, nuk e kisha, me thënë të drejtën nuk e bëja. Shiko, unë kam marrë pjesë në fushatat të tjera sensibilizuese, më përpara se sa të më ndodhte kjo gjë, thoja po duhet të bëj këtë vetë kontrollin, por sinqerisht nuk e bëja sepse nuk e besoja që unë mund të kisha diçka në gjë, nuk e bëja. Nëse vëre diçka një ndryshim në gjë, me njëherë unë mendoj që duhet të drejtohesh tek mjekët. Do të ndjekësh trajtimesh të tilla në spitalin tonë, spitale private e jashtë, do të ndjekësh terapi pozitive, meditimin, mjekësinë alternative, ama ti ndërgjegjësohesh. Ti e kupton që në trupin tënd është diçka dhe sa më erë të kapet. Unë pata fatin dhe nuk i harroj kur në jetën time fjalët e doktor tani kur unë jam operuar, Ina, shpëtove, e ke kapur në kohë. Besoj frazë magjike kjo, e ke kapur në kohë. Pas diagnostikimit, sa efikas dhe si u përgjigj sistemi shëndetësor publik nevojave të tua si paciente, jo vetëm nga aspekti mjekësor, por edhe psikologjik mbi të gjitha? Këtu dua të ndalemi. Unë do doja të isha shumë falenderuese të gjithë mjekëve në spitalin tonë, sepse punojnë shumë fort. Por nga ana tjetër, si paciente,
Sigurisht që unë nuk mund të hesh dot përballë kërkesave që unë kam për trajtimin me dinjitet të çdo gruaje dhe çdo vajze që vjen edhe përballet me atë spital. Mendoj që spitali mund të ketë një psikologe të punësuar, por unë deri më sot kam 2 vite që vazhdoj trajtimet në spital, marr terapinë hormonale, unë deri më sot unë nuk kam parë psikologe që të jetë në shërbim të pacientëve. Terapinë e bëj në një dhomë së bashku me pacientë të tjerë që marrin kemioterapi, as aty nuk kam parë psikologe. Në radhët e gjata që ne qëndrojmë më shumë se 1 orë aty në derë tek mjeku, përsëri takohem me shumë gra që vijnë nga zonat të ndryshme të Shqipërisë që Pra, trajtimin hormonal. përsëri nuk kemi parë psikolog për të na trajtuar. Për të mos thënë psikoterapist apo terapist të energjisë pozitive që mua fati im ma ofroi në një mënyrë shoqërore dhe ndikoi kaq shumë tek mua. Po ashtu mendoj që edhe kur merr në dorë biopsinë, përgjigjen e biopsisë, është dikush që duhet të sqaroj. Po pas si ja operuar, përpara se sa të dali përgjigja e biopsisë masës që të hequr nga operacioni, unë mendoj që duhet të ketë përsëri një mjek onkolog që duhet të japi një protokoll të analizave që duhet të bësh përpara se sa të nisësh terapinë, sepse mund të kesh problematika nga më të ndryshme. Duhet të ulesh aty dhe të shohin në sy edhe të flasim. Unë i kuptoj shumë mirë mjekët që kanë një mbigarkesë shumë të madhe pacientësh në ditë që vizitojnë. Dhe mendoj që kjo situatë në spital duhet të ndryshojë. Ndalimi pak edhe tek proteza e gjirit, që për ty është shumë e rëndësishme për të ngritur zërin edhe na shpjego pse është kaq e rëndësishme kjo si çështje. Unë besoj që mua mund të më kuptojnë ato gra që kanë hequr gjirin. Ato gra të reja, të cilat janë operuar këtu, dhe ende nuk e kanë vendosur protezën e gjirit, ato besoj që mua mund të më kuptojnë. Se që do të thot në momentin mbas 1 muaj kur ti heq fashot e plagës operacionit dhe ti e shef veten tënde në një situatë jo ashtu siç ishe. Unë e kam ndjerë të njëjtën situatë si atë ditë që e kam marrë vesh që kam këtë sëmundje, po të njëjtën gjë ndjeva dhe kam filluar të qaj, kur pas veten time në pasqyrë, Me një gjë të hequr. ajo nuk ishte një cop lëkure e hequr, është një cop trupi e hequr, është një marrëdhënie fort e ndërtuar me ty, është një identitet i pjesës së trupit tënd, është një ekuilibër dhe fizik, por vetë se është një shëndet mendor tashmë i goditur. Unë në Itali, kjo ishte edhe një gjë tjetër që mësova në Itali. Dhe pastaj u interesova dhe me mikeshat e mia në Maqedoni dhe në vendet e tjera, që më thanë, po, këtu i kushtohet kujdes gruas. Në gjithë operacionit të shkoj sa më mirë në funksion të gruas, e gjithë protokolli dhe i analizave shoqëruese në vazhdim që do të mbahet në kontroll kjo grua, duhet të jetë vazhdimisht i qartë, i shoqërueshëm dhe me të gjithë informacionin që e meriton kjo grua. Po ashtu, i gjithë kontrolli duhet të trajtohet në ambiente shumë të sigurta dhe private me këtë grua. Po kaq ishte shumë i kujdesshëm edhe vendosja, nëse nuk vendoset në moment, atje krijohen të gjitha hapësirat në bazë të protokollit, me sa kam kuptuar dhe kam folur me gocat të cilat me gra që kanë shkuar në Itali dhe janë operuar, që atje vendosin edhe një masë mbushur me ujë, derisa është e drejta jote ta vendosësh kur të duash që ta bësh pastaj këtë protezë, por proteza është falas. Pra, është falas? Është falas. Për të gjitha gratë që operohen dhe heqin gjirin. Një gjë që është totalisht e pamundur në Shqipëri. Dhe as që mendohet për momentin. As që mendohet për momentin, por vitin e kaluar kur unë e kam thënë në një emision këtë gjë, zonja ministri ka dalë më bazë dhe ka thënë që po, në spitalin tonë është vendosur tek një grua proteza e gjirit. U entuziasmova, sepse thash pati një reagim, por ngela e befasuar akoma më shumë, sepse thash pse kjo nuk vazhdoi. Pse kjo nuk u shoqërua me iniciativa ligjore
në parlament dhe akoma më shumë me buxhet specifik në qeveri për të ndihmuar gratë të cilat shkojnë në spitalin shtetëror. Unë i njoh një pjesë të madhe të tyre, takohem me to se nga çfarë nivelesh ekonomike familjaresh ato vinë, të cilat nuk munden dot në fakt, Erion, as të blejnë protezën sipërfaqësore, e cila është 150 deri 170 euro. Jo më të vendosin një protezë të brendshme gjiri që mund të shkojë deri në 2000 euro. Unë mendoj që nëpërmjet emisionit tuaj të kem mundësinë që të përcjell këtë zë, jo vetëm timin, por edhe të mjaft grave të tjera që unë takoj atje. Jam në trupin e tyre, në lëkurën e tyre, se çfarë do të thotë, të ndjehesh e formuar, e mbështetur edhe në këto dimensione. Duke qenë se në fillim thej që përjetimet e para ishin shumë të vështira, por tani ne sot shohim një in që lufton edhe gra dhe vajza të tjera që po të shohin dhe po të ndjekin këto momente, besoj ka nevojë për kurajo. Cili do ishte mesazhi sensibilizues për ta? Mesazhi im sigurisht që u drejtoj edhe një herë si thirrje vajzave dhe grave nëse shohin ndryshime në gjirin e tyre, ato të mos ngurojnë, të mos fshehin problematikën, të mos e justifikojnë me faktin që bobo çfarë do ndodh me mua, kemi fëmijët, i duhet të vrapoj për të vrapuar për fëmijët. Unë kam parë sot sy fëmijësh që qanin për mungesën e nënës, të babait. Edhe këtë gjë duhet ta mendojnë që ata në jetë në radhë të parë janë për të dashur trupin e tyre, për të dashur jetën e tyre. Dhe sa më shumë të duan trupin, veten e tyre, do duan edhe fëmijët. Ato të gjithë, edhe familjarët e tyre të gjithë, jam shumë e bindur që me të gjithë këtë kurajo, me këtë energji pozitive që unë shpresoj që shkenca na jep sot, mjekësia e mirë na jep sot, njerëzit e mirë që na rrethojnë na japin sot, mediat juve që na inkurajoni dhe na frymëzoni ose na promovoni si shembull për të dhënë frymëzim grave të tjera, po unë them jam një grua që ja kam dalë të luftoj dhe të mbijetoj. Ina, faleminderit për këtë rrëfim. Faleminderit.